Berisha publikisht tha se nuk e njoh, as Gan Haklaj i nxjerr mashtrimin. Ish deputeti Asgan Haklaj është shprehur se ish bashkëpunëtori i sigurimit Agroneza, i cili është përmendur edhe në dosjen që po shqyrton SBA në lidhje me çështjen me Gongël. Ka lidhje familjare me kreun e Partisë Demokratike Sali Berisha. Në një intervistë televizive ai tha se Neza ka qenë shefi i trup rojave të Berishës dhe Azem Hajtarit. Po ashtu ai tregoi se Neza është takuar edhe në vitin 2000 liderin demokrat. Berisha ka lidhje familjare me zotin Neza, ai është një oficer i lartë i sigurimit të shtetit. Është miq i Azem Hajdarit, është miq i Sali Berishës. Nuk është vetëm një foto që i bën bashkë. Neza ka qenë shefi i truprojave të Berishës dhe Azem Hajdarit. Agroneza ka punuar dhe si shoqërues i personaliteteve. Më pas ka shkuar në SBA, është rikthyer në vitin 2000 dhe e ka takuar Berishën dhe më pas është larguar sërish. Ka thonë ai.